Shumë shpejt do të përfundon hetimi për alarmet e rreshme për bomba të vendosura në për shkollat e mesme të Shkupit dhe do të informohet opinioni, kështu ka deklaruar Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasovski, duke sqaruar se mesazhet me paralajmërime për bomba të vendosura dërgohen nga jashtë vendit dhe për hetimin e tyre kanë shfrytzuar ndihmën juridike ndërkombëtare. Në një intervistë për televizionin 24, ai sqaroi se përmbajtjet e emailëve janë të ndryshme. Karakteristike është se kërcënimet paraqiten të mërkurave, të enjteve dhe të premteve, dhe vetëm në një ndrim të caktuar të nxënësve dhe mësimdhënësve, dhe kjo është një pjesë nga aspektet të cilat analizohen. Përmbajtjet e mailëve janë të ndryshme. Ministri Spasovski deklaroi se të gjitha informatat dhe konkluzionet të MPB-ja do t'i publikoj kur të përfundoj hetimi, dhe si pas Spasovskit, ajo pritet të jetë shumë shpejt. Si të ovje? Me njëherë pasi t'i vërtetojmë të gjitha faktet dhe të dhënat, në bashkëpunim me prokurorinë publike, do të dalim në opinion dhe tëra në mënyrë transparente do të publikohet. I pari MPB-s potencoj se këtë sulme hibride nuk janë raste të izoluara vetëm në Republikën e Maqedonisë së Veriut, por si pas ti, rastet e këtila ekzistojnë edhe në Sheba, Serbi, Kroaci, vende tjera antare të NATO-s dhe BE-s, aftoj që rastit të mos politizohet me qëllim të veprimit efikas të institucioneve.